Qeveria dhe opozita në Maqedoni arritën një marrëveshje me ndihmën e komisionerit evropian për zgjerim Shtefan Fyle për t'i dhënë fund ngërçit politik. Opozita maqedonase do të marrë pjesë në zgjedhjet vendore, ndërsa do të ketë një afat shtesë për dorëzimin e kandidaturave. Sipas marrëveshjes, opozita do të kthehet në punimet e parlamentit, ndërkohë që do të vazhdojnë bisedimet pa paragjykime mbi të gjitha opsionet për përcaktimin e datës së zgjedhjeve të ardhshme parlamentare. Isak Ramadani ka përgatitur materialin nga Shkupi. Komisioneri për zgjerimin i Bashkimit Evropian Shtefan Fyle dhe shoqëruesit e tij deputetët evropian Richard Howitt dhe Jirzhi Buzek ndërmjetësuan arritjen e marrëveshjes midis Pushtetit dhe opozitës në Maqedoni për t'i dhënë fund krizës politike që ka përfshirë këtë vend që prej muajit dhjetor. Komisioneri Fyle u takua së pari veç me kryeministrin Nikola Gruevski, me kryetarin e Lidhjes Social-Demokrate Branko Crvenkovski dhe me atë të Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti, që më pas të mblidheshin përveç BDI-s të gjithë të tjerët në zyrat e presidentit Gjorgje Ivanov. Komisioneri Fyle nuk u prononcua vetë në lidhje me marrëveshjen e arritur e as drejtuesit politik Maqedonës, ndërkohë deputeti i Parlamentit Evropian Richard Howitt, i cili është dhe raportues për Maqedoninë, e bëri të ditur për mbajtjen e saj. Zoti Howitt latë kuptojë se për zgjedhjen e krizës politike partit në dakordohen që të mbështesin për parsit strategjike të vendit për mes një memorandumi ndërpartijak të mirëkuptimit apo një vendimi nga ana e parlamentit për mbështetjen e agendës euroatlantike të Maqedonis dhe që të tërhiqen nga veprimet cilat mund të minojnë këtë synim. Të mbështeten reformat kyçe përfshirë funksionimin e parlamentit që të formohet një komision ad hoc për ndriçimin e ngjarjeve të 24 dhjetorit në parlament dhe të rishikohet rregulloria e parlamentit. Rezultatet do të pasqyrohen në raportin e Komisionit Evropian në vjeshtë të këtij viti. Të vazhdojë jeta normale politike, të gjitha partitë të kthehen në parlament dhe të marrin pjesë në zgjedhjet e caktuara vendore. Pas zgjedhjeve vendore, të rishikohet regjistri votuesve dhe të plotësohen rekomandimet e OSBE-s dhe Odirit. Lidhur me kalendarin e zgjedhjeve, partitë bien dakord për një kohë shtesë për dorëzimin e listave të kandidatëve dhe menjëherë pas zgjedhjeve vendore të diskutohet gjendja politike, liria e shprehjes, rifillimi i dialogut me gazetarët për masat e mirëbesimit. Palët e përfshira në marrëveshje pritet të bëjnë të ditur hollësi të tjera. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.